Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, ju njoh shkurtimisht me disa prej titujve kryesor. Merkel merret dobësuar mandatin e katërt si kancelare e Gjermanisë, Social-demokrati Schulz deklaron se nuk do të jetë në koalicion, surprizë ekstremi I djathtë me 13% të votave. Ambasadorja e Gjermanisë në Tiranë deklaron se fitoria e Merkel tregon se programet e BE-s do të vijojnë dhe do të vazhdojnë mbështetja për anëtarësimin e Ballkanit Perëndimor. Krim horror në Pogradec, burri masakron me sëpat gruan, familjarët tregojnë se çifti grindej për shkaqe të ndryshme. Hapja e dosjeve, qytetarët shqiptar do të njihen në tetor me të vërtetën e ekzekutimeve të një grupi deputetësh dhe të një grupi intelektualësh. Në proces, ndihme edhe ekspert huaj. Trump është bërë subjekt I një abuzimi të fortë nga yjet kryesor të sportit. Kreu I shtëpisë së bardhë kritikoi lojtarët e NFL-s që kishin protestuar kundër padrejtësive racore. Të nderuar shikues, do të vjojmë tani më gjërësisht me edicionin informativ dhe do të ndalemi tek ngjarja kryesore e ditës së sotme. Kancelarja gjermane Angela Merkel është rizgjedhur për herë të katërt në drejtimin e vendit, të paktën sipas shifrave të sondazheve pas mbylljes së procesit të votimit. Sipas sondazheve, partia e kancelares CDU është e para me 32.7%, ndërsa partia e Martin Schulz ka marrë 20.8% votave. Por pavarësisht kësaj, Schulz ka deklaruar se Social-demokratët do të qëndrojnë në opozitë. E buzëqeshur, por jo fort e lumtur, kancelarja Merkel deklaroi se do të kishte preferuar të merrte një rezultat më të lartë, por ne, tha ajo, do të drejtojmë vendin dhe kundër nesh nuk mund të krijojë qeveria s'kush tjetër. Surprizë në këto zgjedhje është ekstremi I djathtë që ka marrë 13.5% të votave. CDU-ja e Angela Merkel ka arritur që të triumfojë për herë të katërt radhazi në zgjedhjet e përgjithshme të Gjermanisë, megjithatë liderja e Unionit Kristian-Demokrat ka marrë 2 lajme negative me mbylljen e procesit të votimit. Sipas projeksioneve paraprake, konservatorët gjerman kanë bërë për vete 32.7% e elektoratit, një shifër që mund të konsiderohet e ulët duke parë fitoren historike me 41.5% të votave në zgjedhjet e 2013-s. Gjithashtu, lideri social-demokratëve Martin Schulz në konferencën e mbajtur pas mbylljes së kutive bëri të qartë se SPD do të qëndrojë në opozitë, duke përjashtuar kështu mundësinë për të riformuar koalicionin e madh. Tashmë me interes pritet të shihet se me cilat parti do të bashkëpunojë kancelarja e Gjermanisë për të formuar kabinetin e katërt ekzekutiv. Deri më tani skenari më I diskutuar është ai një bashkëpunimi mes CDU-s, Partisë së Lirë Demokratike dhe Partisë së Gjelbër. Në fjalën e parë të mbajtur pas fitores, Merkel listoi edhe një herë si prioritet një Europë të fortë dhe të qëndrueshme. Sa I përket rezultatit, liderja e CDU-s tha se do të bëhen analizat e nevojshme për të zbuluar shkaqet që çuan në këtë rënje. Duke U rikthyer rezultatit të zgjedhjeve për herë të parë pas më shumë se gjysmë shekulli, një parti ekstremi të djathtë do të futet në Bundestagun e Gjermanisë. Fjala është për AFD-n, e cila ka arritur të marrë një rezultat historik me 13.3% të votave. Forca e katërt në këto zgjedhje është radhitur Partia e Lirë Demokratike me 10.5% të votave dhe pas tyre Partia e Gjelbër me 9.3% të votave. Një tjetër forcë politike që ka arritur të sigurojë ndenjse në sallën e Parlamentit është e Majta me 9% të votave. Ekspertët janë shprehur se formimi I qeverisë së re në këto kushte do të jetë mjaft I vështirë, ndërsa sipas tyre kjo procedurë mund të zgjasë për disa muaj. Ndërkaq nga ambientet e ambasadës gjermane në Tiranë, ambasadorja Schutz u shpreh se fitoria për herë të katërt e Angela Merkel do të thotë vijim I marrëdhënieve të mira me Shqipërinë dhe mbështetje më tejshme në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian të vendeve të Ballkanit. Schutz tha se rritja në rezultate ekstremistëve për momentin nuk është shqetësuese, duke qenë se partia opozitare do të jetë Social-demokratët e drejtuar nga Martin Schulz. Presim një moment nëse është gati kronika. Okej, është gati. Hegemonia Merkel në Gjermani do të vazhdojë edhe 4 vite të tjera. Për herë të katërt, 75% e gjermanëve që morën pjesë në votim ja besuan çelësat e Bundestagut gjerman aleancës CDU-CSU, e cila mori rreth 32% të votave. Social-demokratët e Martin Schulz I humbën zgjedhjet dhe ndryshe nga deri tani, përjashtuan mundësi për koalicion të gjerë duke U deklaruar si opozitë.
Zgjedhjet në Gjermani u ndoqën direkte edhe në ambientin e ambasadës gjermane me të ftuarit e saj. Fitoria e katërt e Merkel, sipas ambasadores gjermane Social Schutz, do të thotë vijimi i marrëdhënieve të mira me Shqipërinë dhe mbështetje në procesin e integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për sa i përket politikës së jashtme dhe asaj evropiane të Gjermanisë, unë në të ardhmen nuk pres cili do qoftë koalicioni qeverisës që do të formohet në qeveri, nuk pres zhvendosje. Të gjitha partitë politike në Gjermani janë të njëjtit zë, ato janë për antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Evropë, sikurse edhe të Shqipërisë. Qeveria e Merkel do të kushtëzohet nga bisedimet me partitë e vogla, që janë rritur në rezultat, si ekologjistët dhe Partia e Lirë-Demokrate. Ndërkohë rritja paralajmëruese e ekstremistëve, Partisë Alternativa për Gjermaninë, për momentin nuk duket shqetësuese. Die AfD wird in der Opposition. Sigurisht AfD-ja mendohet pra sikurse duket që do të përfaqësojë një fraksion, një grup parlamentar të konsiderueshëm në Bundestagun gjerman, por nuk mendoj që do të ndikojë politikat e qeverisë federale për sa i përket Ballkanit Perëndimor dhe Shqipërisë. Këto zgjedhje për ambasadorën Schutz janë një mesazh i qartë i Gjermanisë edhe për perspektivën e saj lidhur me vazhdimin e projektit të Bashkimit Evropian. Me edicionin informativ dhe do të kthehemi në vend. Krimi në familje ka tronditur Pogradecin në orët e para të mëngjesit të së dielës. Burri ka vrarë me thikë dhe sopat bashkëshorten e tij pas një konflikti të momentit. Të afërmit dëshmojnë se autori vuan nga problemet shëndetit mendor. Krimi në familje ka tronditur Pogradecin në orët e para të mëngjesit të së dielës, kur burri ka vrarë me thikë sqepar bashkëshorten e tij. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Blac, ku shtetasi Bashkim Mekolli, 49 vjeç, ka vrarë me mjete të forta në banesë bashkëshorten e tij Demirka Mekolli, po 49 vjeçare. Në vend ngjarje kanë mbritur forcat e rendit, ndërsa autori i vrasjes është shoqëruar në komisariatin e këtij qyteti ku po merret në pyetje. Krimi i rënd dyshohet se ka ndodhur pas një grindje mes bashkëshortëve, të cilët, siç dëshmon babai i autorit të ngjarjes, kishin shpesh konflikte të tilla. Jati i autorit thotë se i biri vuante nga depresioni, ndërsa ai kishte strehuar në shtëpinë e tij, së bashku me gruan dhe një djalë 16 vjeçar për shkak të kushteve të varfërisë ku ndodhej çifti. Burime në vend ngjarje thanë se autori dyshuar në momentin pas vrasjes ka qenë i turbulluar mendërisht. Ai është shoqëruar në polici, por për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike, ka qenë e vështirë të merret një rrëfim prej tij. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e ngjarjes, ndërsa sipas informacioneve të deritanishme, dyshohet se vrasja ka ndodhur për motive të dobta. Policia e shtetit ka bllokuar 23 automjete luksoze në vazhdim të operacionit Vjesht 2017 në Tiranë dhe në Fier. 2 prej makinave që janë sekuestruar mësohet se janë të blinduara, ndërsa gjatë aksionit janë arrestuar edhe 3 personë. Policia e shtetit bllokon 23 automjete luksoze në vazhdim të operacionit Vjesht 2017 në Tiranë dhe në Fier. 2 prej makinave të bllokuara mësohet se janë të blinduara. Burimet zyrtare njoftuan se gjatë kontrolleve të ushtruara në Fier janë shoqëruar për verifikim drejtuesit e 16 makinave luksoze, nga të cilat një është e blinduar, pasi dyshohet se këto mjete mund të jenë të trafikuara. Ndërkohë, pak orë më vonë, policia bëri me dije se në Tiranë bllokuan dhe 7 automjete të tjera, nga të cilat njëra e blinduar. Forcat e rendit kanë ndeshur në rezistencë nga drejtuesit e makinave të shoqëruara për verifikim në qytetin e Fierit. Personat me iniciale Edicioni, 21 vjeç nga Fieri, dhe Idrisa, 46 vjeç, banues në Lushnjë, u arrestuan me akuzën se kanë kundërshtuar punonjësit e policisë gjatë shoqërimit të tyre në komisariat për shkeljet e konstatuara. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika të shumta kontrolli duke bërë verifikimet makinave luksoze, të cilat dyshohen se janë përfituar nga burimet palishme. Ndërkohë në Tiranë, gjatë aksionit për bllokimin e 7 makinave, janë evidentuar 2 kazino ku ushtroi aktiviteti kundralishëm i lojrave të fatit, ndërsa në njërin prej tyre ushtroi dhe aktiviteti i shitblerjes së lëndës narkotike kokainë. Pas zbulimit të këtij fakti është arrestuar pronari i kazinos ku shitej lënda narkotike, ndërsa është vendosur të procedohet në gjendje të lirë pronari i lokalit tjetër. Gjykata për krimet e rënda caktoi masën arrest me burg për 2 personat e kapur me 1.2 ton drogë në Vlorë 4 ditë më parë. Prokuroria kërkoi ndaj tyre mbajtje në burg deri në përfundimin e hetimeve për tentativën e trafikimit të ngarkesës me lëndë narkotike drejt Italisë. Sipas hetimeve, dyshohet se Ymeri dhe Paladino janë autorët e 1.2 tonëve drogë që u kap mes Fierit dhe Vlorës te kanali i Serës. Ata e hodhën drogën në det pasi pikasën se po ndiqeshin nga forcat e policisë. 2 të arrestuarit akuzohen për trafikim të lëndëve narkotike të mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje e armëve të gjallë.
Ecim mëtej në procesin e hapjes së dosjeve të ish sigurimit të shtetit do të publikohen informacione mbi të vërtetën e 2 ekzekutimeve komuniste, atë të një grupi deputetësh opozitar në vitin 45 dhe të një grupi tjetër intelektual. Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë bashkë me ekspertë huaj trajnuan gazetarët mbi rëndësinë e këtyre dokumenteve sekret. Qytetarët shqiptar do të njihen së shpejti me të vërtetën e ekzekutimit të grupit të deputetëve në 45-ën, që guxuan të bënin lëvizje antikomuniste dhe vendimin e marrëveshjes së Mukjes për eliminimin e eksponentëve të organizatave të tjera politike, si balli kombëtar apo legaliteti. Gjithashtu, hapja e dosjeve të sigurimit do të nxjerrë të vërtetën mbi ekzekutimet komuniste të një grupi të inxhinierëve në Maliq. Në këto 2 plane të rishikimit të historisë, po punon autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit. Ashtu siç bëm rivlerësimin e figurës së misionerit kokalarit të doktor Sabia Kasimatit, ashtu do vazhdoj me ngjarje të tjera të rëndësishme për historinë e kombit shqiptar. Në datën 10 tetor është përvjetori i ekzekutimit të grupit deputetëve, me 8 nëntor është përvjetori i ekzekutimit të grupit të inxhinierëve të Kametës Maliqit. Po punojmë me partner për të sjellë këto gjëra në ngjarjet në fokus publikut, pa haruar dhe figurën e tyre njerëzore të personave të persekutuar. Por e rëndësishme është edhe se si përcillet në media gjithë procesi i hapjes të dosjeve të sigurimit. Për këtë arsye, Instituti për Demokraci, Media dhe Kulturë, Fondacioni Konrad Adenauer, sollën në Shqipëri ekspertë huaj nga Gjermania dhe Rumania, vende që ka një eksperiencë të gjatë në këtë proces, të cilët demonstruan përvojën e tyre përpara gazetarëve. Drejtori e institutit, Jonila Godole, e sheh median si bashkëpunëtore në këtë proces të rëndësishme për shqiptarët. Nuk ka përballje me të shkuarën dhe s'ka ballafaqim me të kaluarën komuniste pa mbështetjen e mediave dhe pa rolin e mediave. Pra ky është mesazhi dhe kjo është edhe piknisja, po themi, e të gjitha këtyre aktiviteteve. Pra pa media nuk kemi ku të shkojmë. Po mediave duhet që të ketë më shumë njohuri për këtë gjë. Gjermania ka 27 vjet që ka nisur procesin e hapjes dosjeve sekrete, atë që vendi ynë është duke e bërë tashmë. Ekspertja dhe gazetaria gjermane Dagmar Hovenstad mendon se hapja e dosjeve do të na njohë me të vërtetën e skaluarës dhe se personat që kanë jetuar në atë kohë duhet të përfshihen në një debat publik. Albania has to find its own way of dealing with the past and the files is one way of addressing what Shqipëria duhet të bëjë të njëjtën gjë me të kaluarën, siç ka bërë Gjermania 27 vite më parë. Dosjet janë vetëm një mënyrë për të njohur të kaluarën dhe të informohemi saktësisht për atë që ka ndodhur. Kështu, kjo është një mënyrë për të qenë sa më pranë të vërtetës. Të dhënat janë këtu dhe personat që kanë jetuar në atë kohë të regjimit komunist duhet të përfshihen në një diskutim të gjerë publik. Ekspertja e çështjeve të komunikimit dhe medias në Rumani, Germina Nagat, thotë se procesi i hapjeve të dosjeve duhet të mbështetet gjithësisht. Since the beginning of our institution in 1999. Që në fillim të këtij procesi që në Rumani nisi në vitin 1999, gazetarët u konsideruan si gardianët e ligjit dhe të institucioneve për diskutimi publik të ngritur. Hapja e dosjeve të policisë sekrete dhe tek ne nuk ishte një proces i lehtë. Përkundrazi, është një proces i vështirë, do kohë dhe do mbështetje të gjerë. Deri më tani, autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit ka shqyrtuar 200 kërkesa individuale, ndërsa në filtrin e tij kanë kaluar edhe 650 persona në pritje të rritjes së karrierës së tyre. Kryetari i autoritetit, Gentiana Sula, e evidenton edhe një tjetër fakt. Akademikët sipas saj po kërkojnë të bëjnë verifikimin e figurës së tyre. Sfundi me shumë kënaqësi vëmë re që dhe funksionar ose sidomos personeli i institucioneve akademike, edhe pse nuk është detyrim ligjor, kanë ardhur dhe vullnetarisht të bëjmë verifikimin e figurës, kështu që vëre që ka një interes në rritjen. Në diskutimin me gazetarët dhe gardianët e lirisë së medias, u evidentuar rëndësia se sa e kujdesshme duhet të jetë media në respektimin e të dhënave personale dhe historinë e viktimave gjatë periudhës komuniste. Të përndekurit politik kanë zhvilluar sot një protest ku kanë kërkuar dëmshpërblimin e viteve të burgut. Sipas tyre, qeveria nuk po ndërmerr hapat e duhur, ndaj dhe kërkojnë ndërhyrjen e trupit diplomatik. Të përndekurit politik janë kthyer protestave duke kërkuar dëmshpërblimin për vitet e burgut. Tubimi vjen 5 vite pas ndarjes nga jeta të Lirak Bekos, i cili u vetflijua duke u djegur. Të mbledhur këtë të shtunë përpara institutit të ish të përndjekurve, ata paralajmërojnë se do të përshkallëzojnë qëndrimet. Kjo zyrë këtu që është, nuk është persekutuarve, ma është qeverisë, të dyve, ne socialistës, ne demokratikës. Për arsye se këto luajnë vetëm interesat atyne. Këto kanë qitë kromë,
këto i ka ikë rinia në burgjet e Shqipërisë. Sot janë akoma armiq. Gjatë protestës janë bërë akuza për dëmshpërblim të personave që nuk kanë qenë ish të dënuar politik. Po marrin persona që as kanë bërë burg, as bëhet fjalë që të kenë qenë kundra sistemit komunist. Të përndjekurit kanë deklaruar se nëse nuk gjejnë zgjidhje, do t'i drejtohen përfaqësive diplomatike. I lutem ambasadës të Shteteve të Bashkuara që ka një demokraci kristal të na mbështesë, sepse po vuajmë sa 15 vjet me këtë histori dhe nuk po gjejmë leje ishtra që s'na japin as trunk, as kombësi, jemi në katër rrugët, nuk e di si do veprojë shteti shqiptar dhe ambasada.